përjetësisht të shkong që gjithë mune ka më ofër zemrës, ushtori rrugës, pa dëshim krejt që atë kongë ma shumë e mojnë menë. Nuk besej që kom nëjtë tekst që ja kom shku nëjtë kujnë që se ka bo për ndryshë. Letë është me të thonë nja dhe temna që menoj që janë nivellit evropian pa asë një dëshim. Ashtë në kësha dasht me u këthynë në retrospektivë, me pytë au koma mirë atëherë atash, në kuptimin atëherë kër e marë me artë, atash me politikë. Pe ka pas mirat e veta dhe e punë. Edhe se cila në kuhën e vetë. Por mu muzika ka qenë uh, mjeti shprejhjes, para zhjetash, uh, jo veç arktim edhe jo veç talen. Edhe kom fillu herët në vitin 1995, si teenager, djali ri, edhe ka qenë modeli edhe mundësia e vetme për me shprej menimet e mija, bindet e mija, pak e mija. E ajo më pa përqilë për një periul 10 vjeqare, plus minus. Uh, për gjatë karrierës tonë. Pastaj e uh, kem pas një periudhë kur ende kam uh, incizu, uh, por edhe kam qenë pjesë e politikës. Po mane ne kam shur rrugën uh, komplet politikës e uh, normalisht dhe muzikën gjenerata të tre. E, kur po flasim për kohën për, për atë dhe djeqarin e artit që jeni marrë me art, sa kongë kanë në e kanë numru në reportarin e me Emili Krasnicit? kongë të mijat, po me ritmin e rrugës, besoj i kemi publiku, kemi në qizu ma shumë, po i kemi publiku një atë redhet. Kam pas ma njena unë kongë dhe si mësafer bashkunime me, me këngtarë, këngtarë, grupe tjera, që nuk e di, besoj mund të jeni edhe një adhe tjera, jo ma shumë. Pra, pa ka shumë, aty ku e jam, mund më kongë t'i këmpi 4 dhe dhe në 5 dhe. Me pyet një artist cila është konga jote që të ka pëlqyer më shumë ti ose që e dën më shumë ti si me pyet një për fëmin, cilin fëmijë dën më shumë ti. Po më megjithatë ka nai e, tekst këngë ose nai këngë që ti e ke interpretuar që të ka pëlqyer më shumë. Apo më veç për këngë tona ritmi i rrugës apo këngë tjera që kam shkruar se po. Po fillimisht na trego për këngë tuaja. Që ka vëmlej... shumë e vërtet është ka shumë për secila tash Problemi është jo që klishe që ato që e thashe, që ju doko që të mi, po se ka ka histori. E si do mos kur i shkruan vet, çu shikom shkruan. Se si cilla ka një histori të vetë, në moment ta trego, ta ktheni varë emocioni, se çdo mos dëshmërisht më e mira, as më suksesshme, po e ka një lidhje për mua për jetësisht të shkon që gjithmonë e kam ofruar zamrës, ushtori rrugës pa dyshim krejt çat kong më shumë më mojnë më. Po për shembull kong si ong thim, ngritu tash, ë jo në kongë cilat për mu e ka një varvenit veçan për kongëve të rritmi të rrugës, se historia dhe mënyra e, e, e shkrimi të për mu ma këthe një farë emocioni që njerëzit nuk e dim, po që për mu është i rancishëm, edhe plot tjera. Prej, prej këtyne kongëve që i përmene a i shko shumë më të lyp, një referent, një onës për cilës... Për son të shumë. Shumë është, ha? Ok. Atë herë, <coughs> s'pot të ngutë si shumë, po, po du më të ju keni shkru shumë tekste dhe për artist tjerë. Po sa tekste i ke shkru në karrierën të anët si repartist? Në një detë jam në me Emenova, e, e kom pas thon, të thonë hajta shtra këqyre, e kom një folder ku i kom rrujt kejtë ato tekste, me këqyre sakt që me, me, me konë kështu specifik, po besoj janë ndikon ma shumë se 200 kongë që janë inqizu. 200, 200 si tekste kong. që i kom shkru e që i mbo kongë. Uh, nuk besoj që kam ndaj tekst që ja kum shkuar ai kujna se ka bë për ndryshë, po janë më shumë se 200. Këtu i llogaritë dhe tritmi të rrugës padyshim, po edhe grupeve të tjera kongtarëve, kongtarëve në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoni e kudo tjetër. Nëse e krahasojmë repin e asaj kohe me kushtet e asaj kohe dhe repin që bëhet sot, cili është dallimi? Ja zakon shumë është edhe sot do me dhonë nëse mëj me thonë është mojt një trajekture që unë e kom besu gjithmonë edhe vetë kur ja kemi fillu, që repi shqiptari, Kosovës në njërë dhe qandë, është maj mirë në Balkan, po edhe për të i Balkani. Unë besoj që kreativiteti edhe inovacioni edhe talenti që kemi në rep, është i ashtë akonshë. Kush është një pej këtyne rep këngëtarëve? Zë rekomendoj të, të... ndosë unë kë shumizën për këtyne jo ta tamatrit, por i një herë kur kanë qenë në fopat e parë, disa kanë pas fotin me me i njoftë, me këshilluam, me u ndihmu, disa tjerë më vona me i përcjell, edhe e, e kam vështirë me me i ndo, po vërtet ë let është me të thonë ja dhëtamna që menoj që janë nivellit evropian pas në dushim po që nuk përdo me, me, me bodalime. Zakonisht eh, rezistoj mës me i njoft, mës me i ndo, se harraj në ikone, s'kom qef me menuqe, <laughs> më mu i dhun e kush. Mirë, këzja diplomatike. Sincer. Jo diplomatike, <laughs> sinqert. diplomatike i shkon me thonë, po shiko se unë i vlerës, sinqert. Yeah. Nuk kom qef se i dhnu, një metodit për përmeni ty, përmeni për teki pos shëk, ma mirë, s'por rezikaj.